Tmer në veri të vendit, 24 vjeçaria vret me thikë vjerën e saj, ja detajet. Goditi me mjet prerës thikë vjerën e saj duke i shkaktuar vdekjen arrestohet në flagrancë nga policia 24 vjeçaria. Nga specialistët për hetimin e krimit në komisariatin e policisë Dibër u bë arrestimi në flagrancë i shtetase 44 vjeçe banuese në fshatin Burim Maqellar pasi në orë të mbrëmjes datë 11/4/2021 në banesën e saj dyshohet se për motive të dobta ka goditur me mjet prerës thikë vjerën e saj shtetasen me inicialet NM 74 vjeç, e cila si pasojë plagëve të marra ka ndruar jetë më njëherë. Grupi hetimor në vend ngjarje ka sekuestruar në cilësinë e provës materiale mjetin prerës që dyshohet se është përdorur nga autoria e ngjarjes. Materialet procedurale i referuan prokurorisë Dibër për veprën penale vrasje për shkak të marrëdhënieve familjare.